Bujqësia po vuan mungesën e fuqisë punëtore. Punonjësit në këtë sektor paksohen çdo ditë, duke bërë që pasojat t'i vuajnë fermerët të cilët kanë investuar në sipërfaqe të mëdha dhe sera. Gëzim Hysa është kthyer nga emigrimi dhe ka bler sipërfaqe të mëdha tokash në fshatin Bujqës në Elbasan. Ai ka investuar në sera dhe punën duhet ta bëj vet pasi nuk ka punëtor. Kemi nisë me pak sipërfaqe, ke rreth një dëlym. Po mori iniciativën që ta shtoi sipërfaqen, por kemi problemet për fuqi punëtore flitet, që nuk ka fare. Bash si familje punojmë, sot e kam lagër për shembull, mbaron punë lagër se nuk ka shumë punë, por kur të filloj domatja speci, kur është vjelja, malli duhet njerëz se të bëhet barletë, e kupton? Dhe nuk arrin dot ta vjelësh atë tonezh që e dun ato aq shumë. Tregu me gjithë luhatjet e tij duket i mirë dhe mbështetja nga Ministria e Bujqësisë po ashtu, por problem për fermerët që investojnë në sera mbetet TVSH-ja e plasmasit, e cila ka kohën e tij të konsumit. Kemi edhe probleme tjera që ndikojnë ke aksizat e plasmasit, se është me TVSH me aksizë që gjithë bota nuk i ka këto gjëra, vetëm Shqipëri ndodhin këto gjëra që na kushtojnë, për shembull, ja, është bërë sera tjetër gati për të mbuluar. Vete shumë shtrejt, kjo është, du të marim në diçka mrapsh, konvesim. Ndryshe nga qindra fshatra të Shqipërisë, Jogodina e Bujqësi e Elbasanit nuk janë braktisur. Në këto zona, shumica e fermerve kanë investuar në sera dhe prodhimi cilësor shkon i gjithë për eksport.